Nuk është problemi se kur të isha jo angles, jo zviceran, jo në gjithmonë ki pas të lloj griprash, të lloj linjash, të lloj gjithë shka kim pas, nuk im ngen një herë pa ato. Po? Po tani bani qik ma publike, se janë bani televizione shumë dhe marrin shumë të dhana, edhe shushirë si marrin dhanat në poplu se pakën pregatitën. Mu më bërqen një rasti bugur, që bani vit, sot një burri vjetër, që po flenë me grunë me maskë. Mm-hmm. Edhe kjo ishte më e bukur e ditës djeshme, që po flej me maskë edhe në krevat, në i ka të shpinë në plaka. Mm-hmm. E kupta, kjo ishte më e bukur e ditës djeshme. Përsa i përket politikarve, politika shqiptare, kështu dërshkuj, brez pas brezi, kështu dërshkuj, dërshkuj më mësune. Mas me marrë vesh se ka shkuj pari gjytin. Të bësh... Artistat e mëdhej shqiptar duhen ndërsu nga gjithë, nga presidenti, nga kryeministri, nga ish kryeministrat, edhe përgjithsisht të bëhen. Kanë gjetur disa kokra që nuk janë bën, isha dhe ata dhe të bëhen, nësa përsa i përket saj vaksinës, si mas njëzë, unë faktisht më shumë du babën tërë, e në ti besi babën tanë.